Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi wal mursalin Muhammad ibn Abdullah mab'uthi rahmatil alamin. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمد رسول الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أداه اليقين صل اللهم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله عز وجل في محكم تنزيله بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم اما بعد vëllezër të nderuar, motra të nderuara, të bekuar dhe të bekuara qofshi edhe në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu që plot e boft, edhe kjo ditë e agjërimit të jetë në peshorën e veprave tona të mira. E boft Allahu që plot takimin me të, të jetë me fytyrë të ndëgjuar, të jetë me shpirt të ndritur, Zoti madhreshëm e bëft çdo varr kopsht nga kopsht e xhenetit. Allahu që plot të mos na turporoft as në këtë botë, po as në botën tjetër. E ma bat, vëllezër dhe motra, kujtoj se është e drejtë dhe e bukur dhe e mirë të jetojmë çaste të bukura të ditës së premte, të kësaj dite të bekuar, edhe atë duke bërë një krahasim të bukur të një jete të një besimtari musliman. Unë e marrë një guxim t'i them edhe vetës edhe juve. Kurani erdhi për ta krijuar një botë të re. Kurani erdhi për ta krijuar një musliman të ri. Kurani erdhi për ta krijuar një njeri të ishte i ri. Kurani erdhi për t'i krijuar dy botra, një botë e dunjas dhe një botë e ahiretit. Çdo herë që ne jetojmë në botën e dunjas, të mos harojmë se është bota e ahiretit ajo tjetra e cila gjithmonë është në shoqëri apo është krah me krah me këtë botë. Shumë herë na ndodh kjo botë të na thotë diçka, por bota tjetër të na e thotë ndoshta të kundërtën apo të na e thotë atë që është edhe më e mirë. Andaj sot do të jemi së bashku. A thua valë që në thotë dunjaja, a thua valë që në thotë ahireti. Pra janë dy botra që besimtari musliman duhet shumë herë të mendojnë. Dunjaja e thotë të tjetërën, po edhe ahireti e thotë pra të tjetërën. Është këtë Kurani familjar dhe sari ynë, që në brendin e ti ka shumë gjëra që janë të kësaj natyre. Do njëherë, dunjaja si kur në thotë, se edhe Zotit të kalën. Do njëherë na vjen dunjaja aq e ngusht, do njëherë dunjaja si kur na thot e gjithë bota ty më veç të kalën dhe je në pamëshir, i pandihmuar. Bile nuk dua të them, po shumë herë e ndjejmë vetëm edhe Allahu do shta më kalën. Por a thua ahireti që thot? Ahireti tani aktivizohet dhe thot jo. Jo rob i Allahut. Allahu kur asnjëherë nuk ka për ta lënë besimtarin e tij. Allahu kur nuk e lë besimtarin e tij. Dunjaja thot Allahu të ka braktis. Ahireti thot Allahu kur nuk e braktis besimtarin e tij musliman. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte në Isra edhe Mi'raj dhe kur erdhi dhe ju tha shokove edhe me kelive se jam isha ku isha, Muhammedi a.s. ishte me një situatë shumë të vështirë, se ata u mblodhën dhe i thanë, o Muhammed, nëse vërtet ke qenë në këto vende që thua ti, ne e përshkruaj si ishte Xhamia Aksa. Thotë Muhammedi a.s. kur në jetë nuk kam qenë më ngushtë, kur në jetë nuk kam qenë më i shqetësuar, se ishte momenti ose të tregohem se jam vërtet pejgamber i Zotit, ose të tregohem se vërtet jam gënjeshtar. Në qoftë se nuk e them, do të thonë po gënjen Muhammedi alayhis salam. Thot pejgamberi alayhis salam, unë i mbylla syt
dhe Allahu fuqi plot pasulli Mesxhidi Aksan para syve të mi. Çdo detaj që ata ma pyesnin, unë ju tregoja. Aty ju vërtetova se Allahu fuqi plot nuk më lë asnjëherë. Dhe unë i them edhe juve dhe vetes, ju edhe unë mendojmë se Allahu do të na lë në asnjë moment, në asnjë çast. Do shta dunjaja na thot, Allahu nuk të ka dhënë. Ahireti thot, mos, Allahu të ka dhënë shumë. Janë shumë gane që thonë nuk kemi, apo Zotis të ka dhënë. Por me analizë dhe me studim të asaj që ti do shta nuk e ke, do të avarej se ahireti dhe thot, robi im, ti shumë ke dhe Allahu ty të ka dhënë shumë. Ajo që ne do shta nuk e kemi, ne e mendojmë ndryshe, por ahireti e mendojmë më ndryshe. Dunjaja na thot se do njëherë kemi shërë, apo dëmë. Ahireti na thot për kundra si, le të dini se ajo do të jetë e mirë edhe shumë e mirë për juve. Vëllezër dhe motra, dunjaja na thot se jeta në këtë botë matet në vite. Njëriju jeton 70-80 vjetë, por ahireti na thot jo, nuk është e vërtetë. Ju jetoni vetëm sekonda në jetë. Mos e matni jetën me vitet që ne i jetojmë. Ti masim vitet me dijen e Allahu që plotë. Dunjaja na thot, agjërimin e keni 30 ditë, 30 natë, me orë e me minutë. Por ahireti na thot, nuk është e vërtetë. Agjërimin e keni vetëm 30 sekonda, edhe gjithë shka përfundonë. Dunjaja na thot vështirësi, ahireti na thot nuk është e vërtet. Gjithçka do të jetë e lehtë, gjithçka do të kaloj shumë shpejt. Dunjaja do njëherë na thot se jemi të ngushtra, nuk po ndjejmë diçka, por Allahu që plot një moment të ti e zgjedh, dhe njeriu besimtari musliman pastaj hapet në shpirtin e ti dhe fiton xhenetin. Dunjaja na thot pasi ke mbush 70 vjetë, vazhdo edhe disa vjetë, mos u falë. Vazhdo e jetën të jetosh bile si që ke jetuar, do shta gati për gjehenem. Ahireti na thotë nuk është e vërtet. Në qovë se 70 vjetë ke jetuar pa Allah, mos të jo 5 minutat e fundin të jetosh pa Allah. Nuk dihet inderuar Allah dhe motër. Do shta fundi i jetës tënde vetëm 5 minutat e fundin. Do shta Allah ku që plot në ato minuta mëshirën e ti e ka ndajteje, mëshirën e ti e zbrash në ty. Për 5 minuta të kësa jetë, do shta Allah ku që plot pendimin tën e pranon dhe bësh panon i qenetit. Kur më shthuani do të vazhdoj kështu, se më nuk ka shpres për më, për kundra si. Për kundra si, Allah ku që plot ka thënë, robi im, të vish të kundë, me gjynat që i kam bulu edhe toka, me gjynat e tuaja që ka edhe qili kam bulu, vetëm ti t'i kesh këto gjynave, sa toka dhe sa qili, po të vish të unë i penduar, të gjitha do t'i fali. Pra është mirë të mendoj, më mirë të jetoj disa minuta me Allah, se sa ki them o Zot, gjitha këto vite mbaruan për mu. Dunjaja do njëherë nga thot, të kesh pasuri, po mos e qaj kokën nga e merë, nga halali apo nga harami, vetëm të jesh i pasur. Ahireti na thotë mos, se ata që fitojnë pasuri haram, do të kenë jetën edhe më të vështirë. Dunjaja ndoshta na thotë neve, me vdekjen mbaron çdo punë. Ahireti na thotë jo, me vdekjen fillojnë punët e besimtarit musliman. Dunjaja na thot dhembjet mbarojnë me vdekjen, por ahireti na thot jo, me vdekje do të fillojnë dhembjet e njerëzve në varë. Vëllezër dhe motra, sa bukur është të jetojmë, sa bukur është të hapim dritaren e dunjas edhe dritaren e ahiretit. Kjo çfarë na thot, e thua vallë tjetra çfarë na thot, eja e në Kur'anin famëlartë së bashku. Të vërejmë disa raset të bukura të asaj që e shpjeguam deri më tani. I dërguari i parë që mund të shërbejt në këtë rast është Jusufi a.s. Kur vëllezrit e ti e morën edhe e hodhen në pusë,
edhe thua se përfunduar me të. Pra një njeri e humbëm, e shdukëm, nuk bëhet më ky mbi dhe. Dunjaja, sikur ju tha vëllezërve, mbaruat me vëllan e juaj. Ajmë nuk ka jetë mbi tokë. Mbaroj jeta e ti, përfundoj, vdiq, por jo i nderuar. Ahireti i tha o Jusuf, nëse ata mendoj se ti ke mbaruar, të di se ky tash është fillimi ytë. Dhe thuhet se Gjibril a.s. posa e hudhën në pusin e fel, Gjibril a.s. e mori në grushtin e ti. O Jusuf, ata ty po të hudhin për të lënë poshtë, por ne po të kapim për të të ngritë shumë lartë. Kjo është dunjaja dhe kjo është ahireti. Shumë nga ne mendoj se dikujt i kemi bërë të keqë, i kemi bërë pakeci, dikë i kemi zhdukur. Dunjaja nga thotë përfundua me atë, po ndodhë e kundërta. Allahu që i plotë, si po që thash në fillim, nuk e lërë askën dhe këtë botë. Allahu kur nuk e haron të mirën që një besimtar musliman e ka bërë. Dunjaja ndoshta e ka haruar, por ahireti asnjëherë nuk e haron. Ka thënë Allahu që i plotë, një të mirë që e bënë, ndoshta e putë në një shkëmbë, ku askush nuk e di, ta di se Allahu e di, dhe një dit ai do ta nxjerrë para gjithë njerëzimit. Qofshim ne të gjallë, apo nuk jemi të gjallë. Ai është i cili mbi gjithë çdo sen, edhe ai di çdo sen. Kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Huwa Muhammad. Këtë libër e ka zbrit ai që e di fshehtësitë edhe në tokë edhe në qiell. Është Allahu që i plot ai që dunjaja na thot diçka, por ahireti me një ndërhyr dhe na thot të tjetër subhanallah. I nderuar dhe i nderuar. E janë i takujtojmë Junusin a.s. Për nga mirën a Allah ku që plonë. Dunjaja i tha o Junus, zemrohu, i dhënohu nga njërzit, ik, dhe a i mori guzimin dhe iku. Po sa filloj të ik, Allah ku që plonë u aktivizoj ahiretin. Dhe i tha o Junus, ti e duke ikur, por nuk ke ku për të ikur. Dhe Allah ku që plonë, a i që mendoj se do të ikte, Allahu e bëri që ta gëlltiste, pra goja e një peshku të madhë, një balenë, e cila e gëlltitje dhe e mbajtje në pretinë e ti. Dunjaja i thoshte o Junus, puna jote mbaroj. Tani më askush nuk di për ty, do të jesh i humur, do të jesh i shtukur. Dunjaja kështu i thoshte, por ahireti e tha të kundërtën. Ahireti tha o Junus, kjo ku jetë ti në barkun e peshkët, do të jetë fillimi ytë. Tani do të shohë se që bënë Allah ku që plot me ty. Dhe i kthehemi jetës sonë. Çdo ditë ne jemi në barkun e botës dunjasë. Në atë të ngushtë, në telashe, në halle, në shqetësime. Dhe ne gjithmonë mendojmë se nuk kemi rrugdalje. Por ndodhë e kundërta. Ahireti sikur çdo ditë na vjen na fletë. Rob i Allah, hiq mos u mërzitë. Të di se Allahu ku që i plotë, qdo ditë që ti mendon se je një halë apo në shqetsim, Allahu ka për të krijuar rrugdalje. Edhe atë jo rrugdalje të vogël, por rrugdalje shumë të mëdha në jetën e kësaj bote. Aq sa ne do të habitemi. Kur mos thuani jemi tani në përfundim, për kundrazi, qdo herë që besimtari musliman kalon një telashe apo një shqetsim, le të di se Allahu ku që i plotë ndërhyrë, dhe ai pa tjetër do të jetë më i lumturi, do të jetë me problemet më të zgjidhura. I nderuar vëlla dhe i nderuar motra, dunjaja i tha Junus a.s. mbarove, je në fund të detit, por ahireti i tha o Junus, aktivizohu tani, me një fjali që e thua ti, edhe peshku do të nxjerrë nga goja e ti, do të jesh i shpëtuar. Ai vetëm tha o Zot, unë i bëra pa drejt vetës, dëshmoj se je vetëm ti një Zot. I nderuar vëlla, i nderuar motër, Musa a.s. pejgamberi i Allahut, fëmijë, këtë bota i thoshte o nën e Musait, ky fëmijë nuk bëhet, ky fëmijë do të vdes, ky fëmijë tani është në lum, do ta gëlltit lumi, do ta fundos uji, ky fëmijë më ka mbaruar,
kot e ketë të merresh me të. Por Allahu që plot të ahiretit tërhyn, edhe i than oj nën, zemra yte është në dorën tonë. Mos ke fare dërë, ti vetëm hudhe në ujë. Ne pastaj e marim këtë fëmijë dhe ja rregullojmë jetën. Dunjaja i thoshte o Musa, do të fundosesh. Ahireti i thoshte jo, do të shkosh në pallat të faraonit. Dunjaja i thoshte oj nën, e humbe djalin. Çudi, a di që nëna e Musait alayhis salam për së fundi herë nga friga e faraonit po e ushqente djalin e saj të nesërme në mëngjes me urdhër të faraonit po i jepte ushqim. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nuk ishin kaluar 24 orë habite nëna e Musait, dunjaja më than mëngjes nga friga e ipsha fëmijës tim ushqim, kush e kishte menduar se të nesërme në mëngjes faraoni vetë do të thirrte nënën e Musait eja në pallat për ta ushqyer këtë fëmijë, se ky fëmijë asnjë nën nuk mund ta ushqej përveç teje. A nuk e dite se është nënë e Musait alayhis salam? 24 orë kaluan, dunjaja humbi, u erdhi ahireti. Çudi vëllezër, nëna e Musait ishte e varfër të nesërme, po merrte një rrogë apo një pak pallati faraonit dhe ishte në pallat të faraonit. E ushqeu dhe e rriti fëmijën e tij në pallat faraonit. Çdo herë duhet kujtuar këtë rast. Në mëngjes ndoshta jemi me dunjan shumë ndryshe, por mbrëmja na takon me Allahun ndryshe. Vëllezër dhe motra, gjithmonë të mos harojmë. Nëse na ndodh ndonjëherë të marrim lajm që ndoshta është i keq apo për neve i rënd. Për shembull, nëse të lajmëron dikush se tani të ka vdekë nëna apo të ka vdekë baba, apo të ka vdekë dikush nga familja, të parën punë që duhet të bësh ti dhe unë, me njëherë të bije sejde Allahu që plojë. Pa bërë zë, pa mos menduar farë diçka tjetër, e para punë duhet të jetë me njëherë, pa i treguar askujtë, në sejde Allahu të biesh. Të thuash o Allah, unë ty të besova, unë me ty tash jam tani, pastaj vazhdojmë punët tjera. Këta janë besimtarë të sinqerë. Pra Allahu që plot e bëri nëna e Musait a.s. mëngjes ndryshe, mbrëmje ishte ndryshe. Zekeria a.s. tha o Zot, dunjaja po më thot se jam i moshuar, nuk mund të kem fëmijë. Por ahireti i tha o Zekeria, me cilën fuqi tani je duke llogarit vetën, me fuqin tënde apo me fuqin a Allahu që plot? Dhe kur u aktivizua fuqia e Allahut që plot, Zekeria alayhis salam u bë me fëmijë, ishte i habitur. Si mund të ndodh i shtyrë në moshë? Shumë nga ne i mbështetur në fuqinë tonë edhe me dunjan, mundohemi tërë jetën ta rregullojmë, të kemi fëmijë, të kemi pasuri, por sikur ahireti na thot o njerëz, e keni vetëm një gabim. Jeni duke u mbështetur në fuqinë tuaj. Largohuni, shmanguni fuqinë suaj. Tani aktivizoni fuqin e Allahut ku që plot. Zekeria a.s. sigur i tha o Zot, unë me fuqin tënde tani u pase që jam duke bërë. Inderuar, dunjaja të njef me emën, dunjaja të njef me atë zotri, dunjaja të njef nështëta me titull shkencor, dunjaja të njef me epitetit të ndryshme, por ahireti nuk e di emrin tënde. Ahireti i ti vetëm punët e tuaja. Melekët e vdekjes dhe të varit nuk do të na pyesin si keni pasur emrin, si quheni, çfarë keni, si jeni. Ata pyesin punët e juaja çfarë janë. Ky është gabimi që po e bëjmë ne sot. Shumë nga ne dunjan e kemi ndoshta me shumë sende të rregulluara, por vari dhe meleku i vdekjes nuk na njeh me këtë. Ata na njohin vetëm me emin o rob i Allahut ku çiplon. Dunjaja na thot: ndërtoje veten, rritje veten, ngritje veten. Qof edhe në llogaritë të tjerëve. Shtypi të tjerët, shtypi. Pra vetëm veten ngritje. Por ahireti na thot: jo, se do të jesh më i ulti dhe më i nënçmuari. Çdo kush që e ka ngrit veten me padrejtë, çdo kush që e ka ngrit vetën mbi djersën e të tjerëve, një ditë ka qenë i përulur edhe i nënqyrsuar.
Dunjaja na thot mbështetet në pasuri, ahireti na thot ai që mbështetet në pasuri do të jetë i humbur. Dunjaja na thot të kesh fëmijë shumë, mbështetur në djem që i ke. Ahireti thot mos u mbështet në fëmijët e tu, se një ditë ata të braktisin dhe të vënë të vetëm. Dunjaja na thot pra mbështetur në atë, në atë. Ahireti sikur na thot mosni, mos u mbështetni në atë tjetër. I nderuar Allah dhe i nderuar motër. Më e keqja dhe më e vështira do të ishte që ne tërë jetën dhe tërë këtë dunja të punojmë, ndërkaq ahireti na ka thënë mos haroni, dyrë tek unë i keni të mbyllura. Është fatkeqësi e jetës sonë moderne që të i lejojmë që njerëzit të jetojnë me vite e me vite e me vite, të mendua se dunjaja i ka hapur dyert, ndërkaq ahireti u ka thënë qyshmoti, dyert i keni të mbyllura. Kujdes edhe unë edhe ju, të mos arrim në një kohë kur ne dalim para Allahut dhe dyert i kemi të mbyllura. Dunjaja na thot, sot jeni të afërt, njerëzit ju njohin, ju përshëndesin. Ahireti na thot, i nderuar rob i Allahut, a do të jesh prej atyre që në ditën e gjykimit do të thirresh nga një vend i afërt apo me një zë që është shumë i lartë? Vëlla i nderuar dhe motër i nderuar, dunjaja na thot fshiku, mbuloj të çke në zemër, por ahireti dhe Kurani na thot, jo me tubrin e sarabir, atë ditë çdo fshehtësi do të jetë në pah dhe në dukje. Asgjë nuk i fshihet Allahut që flon. Dunjaja na thot, punët e mira që i bën, tregoj. Ahireti na thot, jo, bëj punë të mira, të mos i din askush. Se Allahu ditën e kiametit kur ti zbulon punët e mira, do të jetë shumë më mirë se që ishte në këtë botë ti kesh punët e mira. Vëllezër dhe motra, dunjaja na thot, mashtroj njerëzit, mashtroj muslimanët, mashtroj të gjithë, mashtro sa të mundesh, por ahireti na thot, mos, se Allahu që plot në qastin kur ti mashtron, Allahu të largon nga vetja e ti, dhe je mes ty dhe mes Allahu, si kur ke një perde, ke një pengejës shumë të madhe, ke një erësir pastaj. Ata që mashtrojnë, jetën e kanë të vështirë. Dunjaja na thot, ndoshta, dunjaja na thot, të kesh pasuri është mirë, por ahireti na thot, atë pasuri që e ke, a thua po të shtyr që ti të jesh më afër Allahut dhe të respektosh më afër Allahut që plot, ja kjo është i nderuar valla dhe i nderuar motër. Dunjaja i thot ati që është jetim, ti që ke mbet pa bab, tani je jetim. Dunjaja i thot ndoshta ke mbaruar, për ty më nuk ka kujdesje, do të jesh i varë, skamnor, do të jesh pa shtëpi, do të jesh pa send. Jo i nderuar. Në ditën që vdes prindi, jetimit Allahu i flet, jo njerëzit. Vetë Allahu i thot, unë ty do të ndihmoj, por qoftë edhe pas një kohë. Jetimin Allahu nuk e lë asnjëherë. Gjithë bota me e praktis, Allahu nuk e praktis. Dhe kjo është shembull i jetës sonë. Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte jetim. Në moshën 60 vjeçare ati i thoshin të gjithë, ky tani është edhe pa prind e babaj, po është edhe pa nënën. Ky nuk bëhet asgjë. Por askush nuk e besonte se Muhamedi alayhi salam një ditë do të ishte pejgamberi i Allahut. Dunjaja i thoshte Muhamedi alayhi salam ka vetëm vajza, djem po i vdesim, nuk ka kushta të trashëgon. Ahireti i thoshte, o Muhammed, emri ytë do të jetë dhe ditë e gjykimin. Sot jemi afër 2 miliard musliman, që ditë e natë themi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Dunjaja i thoshte ke mbaruar, ahireti i thoshte, jo nuk ke mbaruar asnjëherë. Inderuar dhe inderuar, në këtë dunja kur vim, lindim lakuriq, por të mos harojmë, edhe në botën tjetër të shkojmë lakuriq. Kjo është kuptimi kësaj dunjaje. A thua çfarë kuptimi ka kur të gjithë kemi një fund, edhe atë e quajmë vdekje? Dunjaja na thot, çdo njeri e ka jetën e vet dhe jeton me jetë të ndryshme, por të gjithë e keni fundin e barabartë me të njëjtin.
Askujt nuk i dalon. Të gjithë e kemi një fund që i themi vdekje. A thua nuk është e udhës që ne të mendojmë për këtë. Dunjaja i thoshte faraonit, o faraon, kur mos u dorëzo? Gjithmonë ata që ty nuk të dëgjojnë, ti fundosisht të ujë, ti të nosh me vdekje, me fundosje. Ahireti i thoshte, o faraon, edhe ti do ta kesh fundin i fundosur në detin. Dhe vërtet u fundos. Dunjaja ndoshta ta thot, merrni me haram ushqehuni, merrni me haram pasurohuni. Por ahireti na thot, ai haram ka ty për të fundosur në fund të jetës. Më e keqa do të jetë që në dunja do të jetojmë me fëmijët e tanë, do të jetojmë me bashkëshorten tonë, do të mendojmë se kemi jetu jetën, a ditë që vdesim, i pari që do të na mallkon, do të jetë bashkëshortja dhe fëmijët e tonë. Se ahireti da thoshte, dashe që të jetosh me familje me haram, por mallkimin do të kesh nga ata që ti kanë qenë nën kujdesin tënë. A nuk është për të menduar thellë edhe bitëshëm në jetën tonë? Dunjaja na thot, një punë që të ka ndodhur, Zotit ndoshta e ka haru, por ahireti vjen në Kur'an, walau badihi, kur i nderuar dhe i nderuar, të mos mendosh, por ashtë të mos besosh, se Allahu që plot i haron punët. Allahu ka thënë, ndoshta edhe pas një kohë. Ajo pas një kohë, ndoshta shkon me qindra vjetë, ndoshta me mijëra vjetë, por Allahu që plot ka për të realizuar. Nuk është e dhënë që në jetën tënde ta shohësh atë që ti ke dashur. Fare mos e mendon. Edhe Muhamedi alayhiselam dashti me i pa të gjithë armiqët e tij të mbaruar në këtë dunjë. Dashti me e pa suksesin në këtë dunjë. Por Allah i tha Muhammed, ti nuk ke punë me këtë. Ti edhe nëse vdes edhe e mbaron jetën, ne jemi ata që e vazhdojmë. Ti a do të jesh i gjallë apo jo? Çështja e jotë, qoftë edhe pas një kohe, do të jetë realizuar. Ky është mbushëllimi ynë më i miri që e kemi në jetën tonë, subhanallahu. Dunjaja na thot, në këtë botë jetoni shumë, por ahireti na thot, e janë. Pyesni vetëm në Kur'an, Allahu ta thot, kem lebithtum fil ardi ala sinin. Sa keni qëndruar, sa vjet në dunja? Të gjithë do të themi një fjalë me ahiret, lebithna jomen e u ba'dha jom. O Zot, ne pasmi qenë në dunja një ditë apo gjysmë dite. Kaq. Kaq. Për 12 orë që të duket kjo dunja me dunja tjetër. Kjo është ai faktori kryesor që sot neve na bën ta shohim botën ndryshe edhe ahiretin ndryshe. Allah do thot ahireti edhe dunjaja. Me ahiret, dunjaja që i ka gjysmë dite. Në qovë se ke patkeqësi, të ka vdekë fëmija, të ka vdekë prindi, të ka vdekë bashkëshorti, vetëm kujtoje këtë. Thuaj, dunjaja po më thot, unë beta pa bashkëshort, unë beta pa prind, unë beta pa fëmi. Sa do të jesh? Ahireti do të thot, robresh e Allahot, apo robi Allahot. Mos e mendo fare heq, e gjithë jeta që ke jetuar, do të duket krahasim me ahiretin vetëm gjysmë dite. A ja vlen për gjysmë dite të mërzitemi apo të shqetësohemi? Wallahi themi jo, në udhëbillah. Dhe në fund dunjaja na thot, mashtroni, bëni kurthe, bëni pra veprime djallëzore. Allahu na thot Kur'an, innahum yakiduna kayda. Ata vazhdimisht bëjnë drillime, edhe bëjnë pra bëjnë sajime. Innehum je kidu në kejda, o e kidu kejda. Allah thot, mos haroni, edhe ahireti është pra që kurthet e këtyre i bën në plan më të mirë për t'i shkatruar. Subhanallah, gjithmonë kjo duhet të na bijë në tërmen. Veprimet djallëzore, kur nuk kanë fundin e mirë, ashtë nuk realizohet pare heqë, se ahireti nuk i le pare heqë, subhanallah. Kjo agjërim për t'na bënë, botën të shohim më ndryshe. Ky agjërim do të na bën jetën të shohim më ndryshe. Ky agjërim i sotit do të na bën vetëm një fjalë ta kemi. Dunjaja çfarë na thotë?
po ahireti çfarë na thot. Vëllezër dhe motra, kujtoj se në këto minuta që ishin para nesh, ne dham vetëm një pik ujë nga i oqean i sëmirave të Allahut që plot. Bekimi Allahut qofë mbi ju kudo që jeni. Agjerim të pranuar tek Allahu që plot. Bëft Allahu xhallal xhelalu ta shohim këtë dunjë me sytë ahiretit. E kulu qouli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Allahu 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 Allah Allah.